në 6 lokacione në teritorin e parkut kombëtar Malishar. Këtë vit do të rregullohet zona për piknik. Kështu bëjnë të ditur nga drejtoria e parkut kombëtar Malishar. Prenga thonë se me këtë rast do të vendosen udhërrëfyes, shenja, ura dhe objekte të përkohshme të destinuara për nevojat e shërbimit të rrojeve dhe strehim të përkohshëm nga kushtet jo të favorshme klimatike. Sipas tyre, në kuadër të aktiviteteve të planifikuara është parapar vendosja e gardhave mbrojtëse në vend ku depozitohen mbetjet me qëllim që të uret qasja e kafshëve të egra deri te vendet e banuara. Gjithashtu këtë verë do të vihet në përdorim sistemi i faturimit elektronik sipas tarifës e cila është e harmonizuar me të katër parqet kombëtare dhe miratuar nga qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Me qëllim që të tërhiqen sa më shumë vizitorë të cilët nuk e ndotin natyrën, tarifa do të zbatohet për ndotësit e natyrës dhe subjekte që e shfrytëzojnë natyrën për të gjeneruar të ardhura, bëjnë të ditur nga drejtoria e parkut kombëtar Malishar. Kompenzimi për hyrjen dhe vizitë në parkun kombëtar Malishar është me avion. Bileta ditore për vizitorët më të vjetër se 7 vjeç do të kushtojë 100 denar. Bileta javore për vizitor mbi 7 vjeç do të kushtojë 400 denar. Hyrja ditore për motor dhe automobil do të kushtojë 150 denar. Hyrja ditore për furgon dhe minibus deri në 20 ulse do të kushtojë 250 denar. Hyrja ditore për autobus me mbi 20 ulse dhe mjetet të rënda të mallrave do të kushtojë 450 denar. Krahas kësaj, do të paguhet dhe kompenzim për parkim në teritorin e parkut kombëtar. Kompenzim ditor për parkim për motor dhe automobil do të kushtojë 150 denar. Kompenzim ditor për parkim dhe furgon dhe minibus deri në 20 ulëse do të kushtojë 240 denar. Kompenzim ditor për parkim për autobus mbi 20 ulëse do të kushtojë 450 denar. Krahas kësaj do të ketë dhe kompenzim për vizitë të objekteve të veçanta në parkun kombëtar Malishar. Kompenzim vjetor për grumbullimin e llojeve të egra të bimëve, kërpudhave dhe frutave të tjera pyore për personat që banojnë në territorin e parkut kombëtar Malishar do të jetë 500 denar, kurse për ata që nuk jetojnë në parkun kombëtar 2000 denar, njoftuan nga parku kombëtar Malishar. Ndërkaq, popullata lokale e cila është me vendbanim në përputhje me letër njoftim të vlefshëm ose dokument tjetër me të cilin vërtetohet vendbanimi, si dhe të gjithë personat juridik të regjistruar në territorin e parkut kombëtar Malishar, janë të liruar nga kompenzimet. Aktivitetet nga projekti Investojmë në Shar do të realizohen me mjete të fituara nga Ministria Ambientit Qetësor dhe Planifikimit Hapsinor dhe në koordinim me sektorin e natyrës. Infrastruktura e tillë e gjelbër do të përmirësojë mbrojtjen e biodiversitetit, kushtet për turizëm dhe mirëqenien e njerëzve që jetojnë në park. Sfidat janë më të lehta kur jemi të bashkuar dhe punojmë për të mirën e të gjithëve, kam bërë të ditur nga drejtoria e parkut kombëtar Malishar.